Kreu i policisë gjirokan Sër Ardian Çivati kësa ka bërë një bilanc të punës 6 mujore në institucionin që ai drejton, po se qarku i gjirokastrës ka një nivel të ulët të krimeve kundër personit. Në tërsi, qarku i gjirokastrës është një qark me një nivel të ulët të krimeve kundër personit. Kemi qenë shumë të fokusuar në monitorimin e personave me precedent apo personave që kanë tendenca në vjedhjet e pronës, kryesisht banesave etj. Dhe mendojmë që niveli është nivel i ullët, nivel optimal, dhe në ato raste thuajse që kemi pasur, autorët janë identifikuar, janë dokumentuar dhe i janë dorëzuar drejtësisë për procedim të mëtejshëm. Sa i përket kultivimit të kanabisit, Çipa thot se ambicia për këtë vit është që ky qark të hiqet përfundimisht nga harta si një njollë problematike, teksa thekson se rastet e kultivuara janë gjithnjë më të pakta. Ka një fokus të veçantë policie Gjirokastrës për shkak edhe të periudhës për parandalimin e kultivimit bime narkotike. Mendojmë që edhe ky vit do të jetë një vit i suksesshëm, duke hequr përfundimisht qarkun e Gjirokastrës nga njollat e zeza të qarkeve problematike në drejtim të kultivimit të bime narkotike në terrenet hapura, por edhe në terrene të mbyllura. Në këtë drejtim ka dhe një impakt shumë të madh përdorimi i mjeteve teknike, sikurse janë dronet, sikurse janë pajisjet e tjera, por edhe në përmjet mbështetjes nga drejtoria përgjithshme me monitorimin ajror të gjithë sipërfaqes të territorit të qarkut Gjirokastër. Ndërsa Ministria e Brendshme ka nisur aksionet si nga ajri dhe nga toka për sa i përket zbulimit të sipërfaqeve të mbjella me bimë narkotike.